Presidenti Ukrajinës Volodymyr Zelenski ka prezentuar një plan që a i beson se do të nërushon të ka e luftës në të mirë të kjevet dhe do të mund të jebë të fund konfliktit me Rusin, jo më larkë se viti ardëshëm. Në një fjalim të mbajtur para Parlamentit ukrainas më 16 tetor, Zelenski ka bërë thirrje që partnerët i heqin kufizimet për përdorim të armëve me rreze të gjatë në gjithë territorin ukrainas të pushtuar nga Rusia, në territorin rus dhe në infrastrukturën ushtarake të armikut dhe të ofrohet ndihmë në, në furnizim të brigadave rezervë. Në planin e fitores të përbërë për 5 pikave, a i ka hedhur posh mundësin e coptimit të, të teritorit Ukrajinas dhe ka bërthirje që Kjevi të ftojt për t'u bashkuar aleancës u shtarake të Natos dhe që Kjevi të paiset me një paket strategjike parandaluese jo bërthamore. Lideri Ukrajinës ka thënë se do të prezentoj holësi e planit të ejnëten në një samit të bashkimit e Europian që do të mbajt në Bruxelles. A i tha se planin e ka diskutuar me lider të shteteve të bashkuarat të Amerikës, bretërisë të bashkuar, Francës, Italisë dhe Gjermanisë. Ndërkohë, zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov tha se Ukraina duhet të kthjellohet dhe akuzoi Zelenskin se vetëm e ka kamufluar planin amerikan. Moska kundërshton hapur antarësimin e Ukrainës në NATO dhe një mundësi të tillë e përdor si pretekst pse ka nisur luftën në Ukrainë në shkurt të vitit 2022.